ka vështirësia dhe transmitimi drejt për drejt, sepse janë të gjithë në ecje, gazetarët janë në ecje, operatorët janë në ecje, por rrugtojnë bashkarisht me liderët e opozitës që do t'i bashkohen protestuesve tek bulevardi Dëshmorët e Kombit. Në atë pjesë të bulevardit që lejohet për të mbledhur, sikurse e shikoni. Ishte momenti që po rrugtoj me zotin Berisha dhe zotin Meta, ndërkohë, shojmë dikim pak momente. Pra, në mënyrë që të mos nëzitojmë me informacionet, po përpiqemi të kuptojmë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Është ky person i cili... I veshur me të ku që ishte pak momente më pari fokusuar, duke presim tani, po, është goditur, po, Osman, të lutem, çfarë ka...